kush që të trigani ko? Dikush punën, dikush punën për të parin. Unë që ju se kam hy, kam punu për të parin, si shëtë vendu. A, marra se marra tjetër gjo. Se di. Se zënë por, janë kon veni por, vënesin e dyti 2000 euro. Ta... Ka 500. Finalistat pa 500. Në sezon 2 s'kan marrë më duket. Se di për sezon 2 këtë finalistat. Për sezon 2 s'di. Tja fustik i fare edhe unë me ledion. Hej, në është ta keq me thonë vëqë. Ta ledion e ti? Pa. Qëre? Sa pak më bërë? Kur, sot? Tani. Tani? Sa? Do i kem. Ja mërzit. Që këta këshush ma mirë se Fatmiri me fitu as një. Si pas meje tash. Përim djerë të vdo. Se nuk je hinë për fomë, si hinë për femna, hinë për vend porë, je martun kje thmi, dihet që hinë për të mire në qatyne. Dihet. Për qëllim, edhe është. Pa. Unë fakt thëmë një gjonë, kisha... Se një ishi ka qenë, dike një ishi ka qenë. Pa. Një ishi ka qenë i bukur sak. Ka qenë me të vërtet i bukur. Si se... Edhe nuk kam qenë i përgati për një ishin. Asë kam qenë, se s'kam qenë kërkun, asë në kamas në të okë. Sa ki desh është marrë dhe? Do kisha dash shumë të kisha qenë një ishi. Të një ishi. Të kisha qenë lëvi ma bukur. Bezoj që pa. Ose... Pa. Ose... Do kisha dash që gjithë që të rritarë që kanë hymë fillim, shto, pa. Të ishin majan ashtar. Qitë sezon. Qitë sezon. Dhe që janë konë, që i ka desh publikit, dhe në kisha desh mi pa, dhe. Ata që janë dalë vetë, jo që janë dalë me vota. Unë se di ka ka desh publik, unë di ka kam desh vetë. Kretë që ato se i kam pas kondrështorë, më shpejit si ka unë i kam desh të vdo, se unë kam bërë ljurë. Që pa kite ke përësitur? Që janë dalë vetë, jo publiki. Kur e përësit e kemëti? Si më gjasht a pia. So ata dalë vetë. A pia më gjasht ati? Loli dalë vetë. Pia dhe kështu po i pia dhe ato. Kiqa me dash lojtore, mirë me dash. Po, kiqa. Kiqa jep mi dit, si jep mi mujt. Kiqa më kalim të shumë. Po, kiqa u tërtu dhe sezonin e parë. O, Fatmir, që pa kete ke shkrojt ju këtiti? Dhe t'i jep një që kam aty dhe... Jo, jo, më sëmi farë. A i mos e jep këtë sa i të tjerë dhe ja u jep. Kur shërë të tjerë? Ja, ky. Një Emiliano, se ja kam dhe në qka... So, banën, Fatmir? So, banën që dullin vetë? Ha? So banën që dullin vetë? Për mu mësë t'i ki problem, së zbej problem për këtë të gjonë. Shome nga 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 Alo, ko që kanë në vërë? Valaj mirë ka pas drejt me nënë që. Në gjona ma të nësifrën se lojo. Edhe unë do t'alë ati i t'festoj me kalamajt ati. Jo, ma mësë. O, do kimi rap i shmanë se dhe Rinisa. O, më ka shkujt i ka rap i shmanë. Për zonë. Një ki fare me ledionin e ka që ka rrugën e me. Psa ledionin dhe me dole? Pa fanë. Pse mëre? Ti shko shansë me nënë, se ti thej ka omë. Do t'i bish pas taj pishmani se dhe Rinesa i gara për dhëtë. Qëre, shumë thëjnë për me për vitin e ri, dikush që mësu me prit nga të thmive të vetë, nga të familjës vetë. Gjete nga mësu me për, do më përkë të shumë. Në shpresin e ri. Ma shgënjim dhe ishte me shumë me shkuva tje me familje me në lujnë. Kërë në hirët një e gjaj duhet me shku dhe i në fond. Duhet dërim më vlota, që i ka nërë gjama të cjurë ka nërë duhet dërim. Me dollë vetë. Jo, a dësa këm pas frikën të shpëllë? Gjoja ma vdekje, por e gjithë shah ma banë në këshpi, merë gëjsi rrëpët, digje, banë shëtë të doshti. Gjomi. Po me prishë e gjomi, o vlo me rëpët e mi shë dhe me zemë, sa ka tëhem për gjomi. A këpëte unë kushkoj kam frikë për zotën, kam frikë edhe me gjomi. Dhe më të orë rëj më ponë atje, ku shëkë është pejja, një gjoma vëllë ka ma nëzirë gjomi, se rëj tornate. Por e shëhe me zahem, stresohem, bëhem me nejar, bëhem me vrik, dalë, hikim, stresohem, nuk kom shëfë ma për i gjomë. Ta shi, ku kam arrit më qitë pikë me rohë, ku jam zanë debati që ka e skalushë dhe më dojmë gjomit, për gjomin kam përshku, kam për gjomit. E di. Më rohëm, i në gjovë, u shëhova, e disha se po të shësha, se nuk e moj vetëm, kur shëhem për i gjomit, shëhem shumë keshë. Shka kam? Po për gjomit, po që për gjomit?
ta për ishë, do rëj desa të desin bashkohon. Edhe unë e bëra, se se vle. Ta besaj. Sa pas si dola unë keq, po dali ne pas taj keq. Ta do ma gjurë me të banë, dhe ma si sanë. Por e shasa bomë, a mërvek shasa bomë.